Në 10 vjeçarin e fundit ka emigruar rreth 60% e popullsisë në njësinë administrative bërtic në Bashkin Shkodër. Këto shifra i ka bërë të ditura Bilal Alia, përgjegjës në këtë njësi administrative, ndërsa thekson se shkak për emigrimin e banorëve në masë kanë qenë edhe dëmet e shkaktuara nga kulturat e ndryshme bujqësore, si shkak i përmbytjeve. Pastoja të cilat kanë dhënë ndikim të drejtë për drejtë në ekonominë e familjeve në këtë zonë. 60% këtu kanë emigruar dhe kryesore është sepse nuk përgjigjet qeveria. Sidomos këtë 10 vjeçar është thellu në mënyrën më drastike. Gjithta përmytje që janë bën 17-ën, 18-ën që janë bën, kena bën letra, kena sto që janë bën në komun, as kërkush nuk merret, as ka asnjë lloj shpërblimit. Bilal Alia tregon se vetmja mënyrë për të penguar banorët që jetojnë aktualisht në këtë zonë të emigrojnë është vetëm dëm shpërblimi i dëmeve të shkaktuara nga përmbytjet, në mënyrë që ato të rimëkomben ekonomikisht. Të vehet dorë mos rrim vetëm në konstatime. Konstatimet i shef gjithkohë të vehet dorë nga qeveria. Gjithë mundin që e kanë bën historikisht në këto vende, ju shkon dam me një përmytje jo 24 orëshe, se këtu ka ne 2 javë uji. Ata ku do t'i marrin? Jo një investim që e ban njëri ju për një jetë, për 2 ditë ju shkondam. Bërdica është një nga njësit që ka një numër të lartë të banorëve që kanë emigruar në 10 vitet e fundit.